E përshëndes fjalimin e Monikës, përveç asaj fjalës që mbijen kundërshtim me atë kodin e etikës, pa i së është mirator akoma, kështu që nuk ka problem. Tani, mendoj që është mbledhje shumë e rëndësishme, për të parë ka shqetësim për të dhënë rendin ditës 2 orë para, 3 orë para, 4 orë para. Fakt, rendi ditës po jepet 10 ditë para, sepse konventa është datë 27, çdo gjë është e hapur. Ne mund mbledhim prapë sot në orën 1 të natës, mund mbledhim nesër 4 të mëngjesit. Profesor Panariti dhe shumë ka arë në orën 5 mëngjesit të Selia, sepse ashtu ishte një çështje për të diskutuar. Por shikoj një moskuptim qartë se ç'është nepotizmi. Edhe kjo mohabit për njerëz që kanë përvojë të madhe politike. Kështu që më duhet t'ju ndihmoj pak ata që janë qartë, se shumica besoj se janë qartë. Political parties cannot be a family business. Po flasim për parimet më demokratike dhe këto janë nga partia e dytë më e madhe demokratike në botë, por partia më e madhe demokratike në botë duke çrënjosur nepotizmin dhe instaluar meritokracinë për numër banorësh do të jetë partia e Ilirisë Trëmbërishë. Pra, edhe njëherë, për ata që nuk e kuptojnë dhe nuk duan ta kuptojnë se ç'është nepotizmi. Political parties cannot be a family business. Që do thotë që nuk duhen bërë partitë si instrumenta biznesi për familje të caktuara. Përfshirë këtu familjen e Ilir Metës dhe familje të tjera që e kemi këtë problem nepotizmi, e sidomos organizatën e rinisë që është atrofizuar nga nepotizmi. Ka 100 anëtarë, LRI-ja, në komitet drejtues që i kanë vendosur, si mbajnë mend kur i kanë vendosur emrat, thirri sot në qoftë se i gjen 40 veta. Ka më shumë këshilltar të zgjedhur LRI-ja në këshilla bashkiake, të vendosur nga Ilir Meta, jo të zgjedhur vetë, në bazë të marrëveshjes me Partin Demokratike të të madhërishmit Zotit Berisha, që përshëndes, të tani është edhe ora gënë si që fillon në fjalimi, kam shumë këshilltar sa ka antar. Edhe kjo është pasojë e nepotizmit, e mbylljes, së organizatës, atrofizimit. Tjetër, se Monika është një pro-amerikane e pa epur edhe përshëndes, por edhe ne kemi pasur dhe kemi një bashkëpunim të shkëlqyer me Institutin Demokratik Amerikan në të gjitha kohërat. Dhe kemi një model shumë të qartë të Federal Anti-Nepotism Statute in the United States, which limits the ability of public officials to appoint, hire, or promote relatives in the federal government. Apo jo, Profesor Panariti? Se ti, mi se dhe ti nga presidenca vjen, po, ke qënë në